Faleminderit Zoti Kryesus, në kryetar, drejtar, komandar, shoqëri civile, media, qytetarë të nderuar, parem edhe neve përkrahëm këtë kornizë afatmesme buxhetore, mirë po unë i kam disa shqetësime që në fund kam dëshirë që të dalin vetëm shqetësime jo reale të mijat, mirë po përderisa i kam duhet i cek atëherë për tek projektet e arsimit, kisha dashur që drejtori të më sqaroj pse ndërtimi i shkollës fillore në Këmbëllë dhe i shkollës fillore në Zaskak ka vlerën e njëjtë 580.000 euro, kur e dim që fshati Këmbëllë me fshatin Zaskak, nëse shikon në proporcion të banorëve, është një disproporcion shumë i madh, nga se fshati Këmbëllë është shumë i madh se fshati Zaskak, ndërsa që vlera e ndërtimit të shkollës është prapë e njëjtë, ndërsa unë konsideroj që për vendbanime që nuk kanë banorë të njëjtë, nuk është nevoja të ndërtohen shkolla që ndoshta nuk do të mbusheshin klaset. Pastaj te projektet e shëndetësisë dhe mirëqenies sociale, këtu përmendet 3 herë blerja e automjeteve dhe atë në 3 vite rresht, që të gjitha bashkë bëjnë 110.000 euro. Kisha dashur drejtorit të më sqaroj, është blerja e automjetit limuzin, vetur për vizita shtëpiake dhe përsëri në vitin tjetër blerja e autometit për vizita shtëpiake të pacientëve, që është parapo që të bëhet amortizimi i veturës për vetëm një vit, që është shumë e pak. Dhe shqetësimi tjetër është tek dekorimet e qytetit në fund vet, nuk parashihen shumë ahesh, ndoshta për faktin se nuk dihet se sa kanë moble, apo është gabim teknik, nuk e di. Kisha pas dëshirë të bën sqarime, nga se unë konsideroj që shpenzimet që bëhen për dekorimet e qytetit në fund vet janë shumë marramendse, nga si të njëjtat shumë kishim mund të destinonim në projekte kapitale që shumë po përmenden këtu në kuvend, e që vlera e tyre është zvogluar për shkak të rritjes së pagave dhe për shkaqe tjera. Dhe një shqetësim tjetër është, neve e dim që në mbledhjet e kaluara kemi bërë ndarjen e disa parcelave për ndërtimin e objekteve të kultit, ndërsa këtu nuk shas një projekt që komuna do të bashkëfinanconte me bashkësitë fetare ndërtimin e objekteve të kultit, dhe unë konsideroj që kjo është shumë e nevojshme, nga se ne thirremi këto për mirëqenien e qytetarëve, dhe mirëqenia e qytetarëve ngërthen e vetvete dhe praktikimin e besimit të tyre. E nëse ata nuk kanë objekte të kultit, atëherë si do ta bënin praktikimin e besimit të tyre? Faleminderit. Faleminderit Zoti Kryesusi, faleminderit të dy drejtorët për sqarimet e tyre. Ishte një keq kuptim i imi, faleminderit. Mirë, por nuk mora një përgjigje për atë që e bëra pyetjen, siç ju theksova edhe më herët, neve kemi ndarë disa parcela për ndërtimin e objekteve të kultit. Mirë, por në këtë kornizë afatmesme buxhetore nuk e shoh ndonjë projekt apo ndonjë linjë buxhetore që do të bëjnë ndonjë ndarje për ndërtimin e objekteve të kultit, nga se ne këtu thirremi për mirëqenien e qytetarëve, edhe besimi i tyre është prej mirëqenies së tyre, andaj kisha pas sqarim, a do të ketë apo nuk do të ketë. Faleminderit.